Me ecimto sigurt në rrugën e dijes. Meridian Plus, një dritare që të çon drejt suksesit. Një institucion arsimon me synime të qarta për të rinjt që aspiron një të ardhme të sigurt. Lindi si një foshnjë e cila u përkun me dashurinë nga një vajzë e re që diti të sfidonte vështirësitë e jetës dhe të mundte shoqërinë maskuliste. Anjeta, Anila, Aleksandri, Profesor Pavlo, Profesor Ferati, Zyrë Serenela e emrat të tjerë i besuan dhe ndoqën në përhapjen e dijes. Vitet kanë treguar se Meridian Plus ka ditur të ecë dhe të ndërtoj një fizionomi të qartë. Në këtë 7 mars, kemi menduar të risjellim pjesë të jetuara nga mësues dhe nxënës në vite. Do ta filloja me Anjetën, e cila në pamundësi të një video mesazhi apo të ardhjes së saj, ka dërguar këtë mesazh për miken e saj. Energji, vullnet e guxim ke ti drejtoreshe dashur. Ne jemi si grinca ujë në një oqean para punës tënde. Mikja ime Sani, nëse ecën kështu, s'do gaboja nëse do të krahasoja me supermarsin më të fuqishëm amerikan, Donald Trump. S'dish të kujtoj më parë. Fillimet e shkollës kur ishim 13 mësues e 3 nxënës, e jo më vonë se 2 javë, filloi një klasë, 2, 3, e ti e dashur, me energji të pashtershme, ditët na karikoje. Gëzuar 7 marsin për të gjithë stafin e Meridian Plus, nga larë nga Italia, për ju Anjeta. Mirëdita dhe përshëndetje, përshëndetje për gjithë stafin pedagogik të Meridian Plusit, nga Aleksandër Petre Pedagog për Fakultetit të Shkencave Departamentik Industriale. Shumë kush nga ju mund të abitet se ç'është kjo intervistë apo kjo dhënie. Dhe unë kam qenë dikur pjesë e stafit pedagogik të Meridian Plusit. Vitet e kaluara, pavarësisht se ishin shumë pak, 2 apo 3, ishin nga më të bukura dhe jetësime. Nuk kam për të haruar kur prezantimin për të parë me godinën dhe me njerëzit. Por ajo që s'kam nga ngelur në mendje dhe dua ta kujtoj është për herë të parë mbledhja me prindrit e bërë pranë stafit të Meridian Plusit, kur mamaja e një gjimnazisti vjen dhe kërkon me vrap pedagogun e kimisë, duke thënë dua profesor Sandrin dhe unë përpara deri se them unë jam. Çuditja e asaj zonje më bëri përshtypje që njerëzit prisnin dikë me mjekër, me flokë të thinjur, të cilat duhet ju shpjegonte kimin. E pra, unë isha diku një çun rreth 26-27 vjet, do bëhet fjalë për këtu 9 apo 10 vjet përpara kur Meridian Plusi sapo kishte hedhur hapat e të para, ku vetëm 3-4 klasa ishin dhe një grup shumë i vogël nxënësish dhe një grup shumë i mirë pedagogësh dhe mësuesësh më të mirë, me të cilët më kujtohen disa mësues Ferati matematikës, Anjeta e biologjisë, Anila, profesor Pavlua dhe mbi të gjithë Sani, që me grindën e saj arriti të mbledhë një grup. Janë shumë kujtime, shumë kohë e rjedhur, shumë fakte, shumë ngjarje, por unë do të kujtoj përveç këtij rasti dhe një rast tjetër. Me rastin e 7 marsit, më kujtohet që kemi organizuar një mbrëmje diku në kodrat të liçenit me një traditë ku secili nga nxënësit duhet të sillte një pjatë tradicionale, si nga tim tradicional dhe një veshje tradicionale. Dhe nuk kam për të haruar kur që kam kërcyer me një gocë tiranëse të veshur në mënyrën më të mirë të mundshme si një nuse tiranëse, që nga është nga mbrëmjet më të paharuara. Këto fjalë i them jo se ju kam qenë pjesë e një stafi, pedagogjik, por sepse vërtet mësova shumë në staf. Faleminderit profesor Pavlo për mënyrën e regjistrimit të regjistrit. Faleminderit Anjet për komunikimin me kalamajt. Sepse unë vinja nga një staf akademik dhe kujtonja se çdo gjë mund të zgjidhet duke biseduar. Por puna me adoleshentët apo puna me vitet e katra, sidomos me brezin e parë që unë kujtoj disa emra, Warda, Mario, Lisini, që sot e kësaj ata mund të jenë jashtë Shqipërisë, ashtu si dhe shumë një staf tjetër si Anjeta apo Anila të larguar, bënë që dhe vërtet eksperienca apo mundësit që unë të kisha të ishin të paruara, sidomos marrëdhëniet mbas shkollës së mesme. Dua të kujtoj edhe një fakt shumë të rrallë që ishte për të vlerësuar në stafin, që pse nuk kishte vetëm mësim dhe edukim, po kishte edhe edukim të brezit jashtë ambienteve të shkollës. Ishte formuar një simbiozë midis mësuesve dhe nxënësve,
qoftë në fushën e futbollit, qoftë në tavolinat e muhabeteve, qoftë tek ai klub i vogël mbrapa kur ndonjë cigare mund të ishte lejueshme, gjë që këtu e 9 vjet përpara tashmë më vijnë si reviz para vet. Ju uroj të gjithëve, stafit pedagogjik, mësuesve, nxënësve, prindërve dhe sidomos drejtoreshës kryesore që unë i thrisja shefe Sanit, suksese të mëtejshme në rrugën e gjatë. Ne filluam dikur me 3 klasa, sot Meridian Plusi është një mesme, një 8 vjeçare, një fillore dhe më sa më lartë. Përshëndetje edhe njërë me rastin e 7 masit nga Aleksandër Petre për stafin Meridian Plus. Bye bye. Përshëndetje, quhem Ilir Varfi, maturant i shkollës Meridian Plus në vitin 2007. Kam qenë pjesë e kësaj shkolle që në ditët e para. Unë kam qenë në vitin e dytë edhe Meridian Plus ka qenë viti i parë. Mbaj mend ditët e para të shkollës kur ne kemi hyrë, kemi qenë me vërtet shumë pak veta, kemi qenë 15 veta. Në klasën time për shkakun kemi qenë 5 veta. Dhe me vërtet situata ishte pak e çuditshme për një shkollë, dhe ne të gjithë vinim nga shkolla të tjera, nuk se ishim vit parë dhe dukej si një sfidë, jo vetëm me shkollës, por edhe e jona që besuam edhe që vendosëm të bëheshim pjesë e saj. Meridiani u rrit me ritme të jashtëzakonshme atë kohë, mbaj mend ne që në fillimin e semestrit të dytë klasa jonë u bën klasë prej 20 vetash. Dhe mori formën e shkollës, por neve veçantia jonë dhe kujtimi jonë i veçantër se ja kemi parë Meridianin të rritet nga ajo dita e parë e shkollës që ishim vetëm ne dhe të formohet të kthehet në një shkollë të mirëfillt brenda një viti. Veçanti kujtimeve që kam të vitit parë janë me të vërtetë shumë të larmishme. Kemi kaluar jashtëzakonisht shumë mirë. Mësuesët kanë një rol shumë të rëndësishëm për të na bërë të ndihemi shumë mirë. Drejtoresha po ashtu, bles nga njerë mund të them që ne pa dashje dhe kemi abuzuar me atë lirin dhe me privilegjet që kishim, po që me të vërtet kemi kaluar një kohë shumë të lezet, shumë të bukur. Kujtimet e Meridianit janë të shumëta, por do në veçanti të kujtoja një prej mësuesve tanë kujdestarë Remzin Nervajn, i cili me vërtet me ne ka pasur dhe disa vuajtje në thonjza, duke qenë se neve abuzonim pak me atë lirin atë mirësjelljen e tij dhe po me të vërtet tashin kur e kujtoj në distancë ai ka kontribuar shumë edhe në formimin tonë atë shpjegimin e tij akoma sot i kemi të gjalla në kokë. Një eksperiencë tjetër e veçantë ka qenë Rinfesti i vitit parë, që me të vërtet ishte një sfidë në atë kohë. Shkolla jonë ishte me një numër shumë të kufizuar nxënësish, por ne morëm vendimin që edhe për të promovuar emrin e shkollës dhe për të bërë të ditur që ne ekzistonim, të krijonim dhe të merrnim pjesë pothuajse në të gjitha disiplinat. Unë kam bërë pjesë në një etyd të drejtuar nga mësuesja Eni, e cila na bëri një koreografi shumë interesante të katër shisave dhe etydi pati sukses. Ne arritëm, domthonë, i kaluam shkallët 1-1 derisa arritëm në finale dhe morëm me sa më mend në çmimin e dytë. Ishte një ngjarje shumë e veçantë dhe ndihmoi shumë në ekzistencën e emrit Meridianit, njohjen e saj në të gjithë tregun. Një tjetër gjë që doja të veçoja është një përshëndetje për drejtoreshën, për zonjën Sanie, të cilin unë kam pasur fatin ta kem gjatë jetës time të kem disa raporte të tij. Kur kam qenë i vogël në fillimet e mia kur sapo më futën Meridian, me zonjën Sanie kam pasur një marrëdhënie të tipit prind fëmijë, do të thënë tipit këshillimit. Më pas pata fatin ta kem edhe mësuese, ta kem drejtoresh të një shkolle. Marrëdhënia jonë, do të thënë, ka qenë kaloj nga ajo e prind fëmijës, kaloj në mësues në zënës. Më vonë, mas kalimin e viteve, tani pothuajse, në thonjë të mund të konsiderohemi dhe shok, dhe sa herë përshëndetemi, gjithmonë gjej vendin për ta falënderuar për ato që ka dhënë për mua dhe për gjithë mënyrën se si ka kontribuar. Unë për vete kam qenë nga fëmija, adoleshent, tani isha më i rritur, dhe me vërtetë tani e kam kuptuar me vërtetë rolin dhe ndikimin e saj. Faleminderit. Unë jam Arba Çollaku. Megjithëse kanë kaluar 4 vjet, ka shumë momente të bukura në Meridian të mbetura në kujtesën time. Një prej tyre është dita ime parë atje dhe takimi me drejtoreshën Zyrsanin. Duke më përcjellë për në klasë, ajo më tha: "Mos u shqetëso, ne këtu jemi të gjithë si një familje e madhe." Për momentin nuk e kuptova se çfarë do të thoshte Zysha. Më pas e provova vetë çfarë do të thoshte të ishe pjesë e kësaj familje. Kam kënaqësinë t'ju uroj nga zemra, gëzuar 7 mars. Unë jam Paula Berberi, një ish nxënëse e shkollës Meridian Plus. Unë do të kujtoja festat e shumta që organizonin në Meridian. Një ndërtohë është promovimi vlerave kulturore, ku unë mora pjesë në përcjelljen e traditave të vendit tim. Nuk ishim vetëm ne pjesë e këtyre festave, por edhe mësuesit tanë, të cilët në përmjet angazhimit të tyre, na bën të mundur heqjen e emocioneve nda një publiku të madhë.
Është bukur të kesh mundësinë të përcjellësh urimet më të sinqerta të stafi i shkollës Meridian Plus. Gëzuar 7 Marsin. Unë jam Adela, nxënëse prej 3 vitesh në Meridian. E ç'të kujtoj nga Meridiani? Ka pas aq shumë momente të bukura sa nuk di këtë veçoj. Më kujtohet që përveç mësimit i cili zhvilloi në një mënyrë që ti nuk e kuptoje kohën që kalonte, priste me padurim pushimi që organizoi. Që mund të them që organizon një lojë shumë të çuditshme për moshën. Gjithashtu më kujtohen provat e shumta për promovimin e vlerave kulturore, ku stalla ishte gjithmonë plot dhe shfaqja ishte perfekte. Gjithashtu më kujtohet kur lindmi në një 5 minutë nga ora mësimit dhe zyrtarët vinte nga kthesa dhe të gjithë futeshim me vrap në klasë. E di zyrtarët që ulur aty në krahun tënd me zyrtarenën, zyrtjolën, zyrtërtën dhe zyrtëshefën, ndaj ju uroj të gjithave gëzuar 7 Marsin dhe ju puth. Mua më quaj Jona, kam qenë nxënëse në shkollë Meridian Plus për 3 vjet. Kanë qenë 3 vitet e mia më të bukura, një nga momentet më të bukura që mbaj më diplomimi, i cili ishte edhe një finalizim i suksesshëm i punës time dhe i të gjithë stafit pedagogjik të Meridian Plusit, të cilin e falenderoj shumë dhe ju uroj gëzuar 7 Marsin. Unë jam Fjoralba, unë kam pak muaj që jam darë nga Meridian Plusi dhe kujtimet i kam më të freskëta. Kishte shumë kujtimet bukura në Meridian, aktivitetet qeshura pa fund, si dhe zënka, por fjala që na shoqëronte çdo ditë si refren nga Zyrsani, ishte vajza mësoni, mësoni, dhe mendoj që kjo ja vleti shumë për të arritur këtu ku jemi. Ju falenderoj nga zemra për kushtimin dhe kalofshi sa më bukur, gëzuar 7 Marsin. Unë jam Klea, jam studentë në Universitetin Marin Barleti. Këtë sukses timin ja dedikoj stafit të mrekullueshëm të Meridian Plus. Ju uroj nga zemra gëzuar 7 Marsin dhe në veçanti përshëndes drejtoreshën, ju dua shumë, ju puth fort. Përshëndetje, unë jam Marion Domi, jam nxënës si Meridian që në klasën e 10 dhe çdo moment ka qenë kujtim pa rrugëshëm për mua. Unë jam Liman Braktari, kam 3 vite që mësoj në Meridian Plus. Në shkollën në Zvicari isha mësuar ndryshe sepse ishte një shkollë e madhe, kurse në Meridian do të thënë ishte pak më ndryshe, Meridiani funksiononte si një familje madhe. Mësuesit kanë treguar shumë kujdes për ne dhe për gjitha meritat, do të thënë një pjesë e madhe meritave për atë që jemi dhe për atë që do bëhemi, i takojnë patjetër stafit Meridian Plusit. Përshëndetje, unë quhem Sheila Balla. Kam 2 vite që studioj në shkollën Meridian Plus. Që në momentin e parë që jam bërë pjesë e kësaj shkolle, kam vëritur një përkushtim dhe një dashuri jashtëzakonisht të madhe, si nga stafi pedagogjik dhe nga stafi drejtues. Çdo ditë në këtë shkollë është një eksperiencë e re për ne. Përshëndetje, unë jam Irina Gjika, jam nxënës e shkollës Meridian Plus. Jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij komuniteti dhe sot është një ditë tepër e shënuar, e cila është 7 Marsi, ditë e mësuesve. Unë ju uroj një urim tepër të ngrohtë dhe mirënjohës për gjithë nxënësit e Meridian Plusit, si dhe një lloj falënderimi tepër të madh për gjithë punën dhe gjithë bashkëpunimin që ata kanë ofruar çdo ditë për ne. Unë quhem Klevi Tafa, jam pjesë e Meridianit prej 2 vjetësh dhe jam shumë i lumtur që jam pjesë e kësaj shkolle, pasi kam gjetur një staf pedagogjik dhe shok shumë të mirë. Unë quhem Gesti Dulaj, prej 2 vjetësh jam pjesë e shkollës Meridian Plus dhe një familje shumë të madhe. Momenti më i bukur që unë kam kaluar në këtë shkollë është ekskursioni që ne kemi kaluar të gjithë bashkë në Kosovë. Përshëndes të gjithë zyshat për të gëzuar festën e 7 Mars. Quhem Livia Berberi, unë jam një nxënëse e re në shkollën Meridian Plus, por koha e pakët që unë kam këtu më mjaftoi që të gjeja ngrohtësinë e mësuesve dhe nxënësve të kësaj shkolle. Unë jam Sara dhe unë tashmë jam pjesë e Meridianit prej 2 vjetësh. Përveç se mësimit të shkëlqyer, unë mbaj mend shumë aktivitete që janë kryer brenda dhe jashtë qytetit. Dhe ju uroj zyshave gëzuar 7 Marsin. Unë jam Eriona. Rrugtimin tim e kam nisur që në Arkos, i cili është pjesë e Meridianit. Aty kam gjetur një shoqëri dhe një staf pedagogjik shumë të mirë dhe jam e lumtur dhe krenar se cilë janë pjesë e Meridianit. Unë jam Jona. Për mua ti je pjesë e Meridian Plus, do thotë ti je ndryshe. Kjo është një ndër eksperiencat e mia më të bukura dhe kjo fal stafit përkushtuar dhe drejtuesve të cilët na orientojnë në pikat tona më të forta. Dua të përshëndes drejtoreshën tonë dashur, e cila na qëndron gjithmonë pranë. Gëzuar festën e 7 Marsit gjithë mësuesve. Përshëndetje, më quajnë Mateo Korini, jam nxënës i gjimnazit Meridian Plus, kam qenë nxënës në këtë shkollë për 2 vjet rresht, ndihem krenar si të gjithë nxënësit e klasës time sepse ne do të jemi matura e 10 dhe dua të uroj të gjithë mësuesit gëzuar festën e 7 Marsit. Një intervist pa tjetër, ndoshta do të jetë shkurtë, po që do të flasë gjatë, që do të thotë gjatë, sepse vërtet ndoshta unë 7 vjetë kam në këtë shkollë, por e ndjej vetën si kur kam një jetë të tërë në këtë shkollë dhe
Më kujtohet gjithmonë ajo dita e parë kur kam ardhur dhe kam trokitur në derën e shkollës. Kisha ardhur nga një vend shumë i largët dhe doja të vazhdoja të punoja përsëri. Kur kam ardhur në shkollë, nuk e dinja se kush ishte drejtuesi i kësaj shkollës thjesht, më thanë që është një vajzë blonjate e që drejton një shkollë të mesme, jo publike në Tiranë. Dhe thash për provoj një, kur hyn në shkollë dhe më hapen dera e drejtorisë, shikoj që më tepër para një vajzë me kaçorela, më kujtua ishte nxënësja ime, mbesa e një shoku tim shumë të mirë, që shkonim shumë mirë dhe kërruaj e kujtimet me qëra rasti më të mira për të. Dhe ajo u befasua sepse vërtetet ajo për para syve të saj pa mësuese në saj. Duke e vazhduar puna, shikonja që nuk ishte thjesht një vajzë e re, po ishte një vajzë e guximshme, kishte marrë një inisiativë shumë të madhe që nuk përputhej me moshën e saj, por guximi, vendosmëria, dashuria për profesionin që kishte ajo, ose ajo dashuria që ajo di dhe vetëm ajo di ta japi në atë formë, ishte shumë e madhe, ishte një përkushtim jashtëzakonshëm në shkollë. Dhe më bëri që unë të jem me të gjatë gjithë kohës dhe të mos i ndajem asë një minutë. Vazhduan vitet dhe që mos ta zgjatë shumë, përsëri unë shikoj të njëjtin vrull që atë e karakterizon, të njëjtin dëshirë për punë, të njëjtin forcë që ka edhe vetëm ajo e ka, është unike në llojin e saj. Ka thjesht një dëshirë, një dashuri shumë të madhe, e do punën, është e pasionuar pas punës dhe kudo që ta çon ta bënte një lloj jam e sigurt për këtë. Shpreh dashuri, shpreh mirësi, thot vetëm fjalë të mira dhe kjo është ajo që e mban të shkollë të gjallë, gjithmonë të suksesshme dhe gjithmonë e çon atë ujin që i themi ne atje ku duhet të shkojë. Ndihem shumë krenare që jam pjesë e shkollës, jo vetëm sepse kam një drejtuese të shkëlqyer që i meriton gjithë fjalët, por kam edhe kolegët e mia, kolegët e mi të cilët vazhdimisht në mënyrë, dhe me thëmë të vazhdushme, më rinë pas dhe më plotësojnë të gjithë ato ndoshta gjërat të cilat unë i kam nevoj për moshën ose për pasionin duaj që të ma shoqërojnë, që t'jemi bashkë në të njëjtë rrugë, për t'arritur ku të gjithë bashkë ne duam të bëjmë. Donja t'ju uronja të gjithëve, e para një arsanies, e dashur, qofsh gjithmonë e gëzuar, e lumtur, jeta të bëftë të rrugë, ashtu si që ndjek t'i rrugën një rrugë të hapur, të bukur, të gëzuar, ashtu si që ti do, për të gjithë njerëzit që të rrethojnë. Ti meriton gjithë respektin, sepse ti jep respekt. Ti jep dashuri dhe unë me gjithë mund të dua dhe të dua. Ta kam thonë të dua, je vajza ime e mesme. Me këtë rast do të uroj gjithë të mirat, do të uroj një 7 mars të këtë këndshëm, të gëzuar që ofshin shumë të 7 marset të tjerë, të lumtur, të gëzuar, bashkë me familjen ti dhe bashkë me fëmijët, të mbëf të mbarë, ku do që të shkosh. Pra krasteje do të uroj kolegët e mija, kolegët, të gjithë që na shoqërojnë në këtë rrugë të rëndësishme që kemi marrë në jetë. Dhe në fund, sigurisht të dojnë atë uroja dhe nxënësit. Nxënës dashur, ne ju duam shumë. Na dëgjoni me këshillat dhe me të gjitha ato udhëzimet që kërkojmë të ju japim. Na shoqëroni në pasionin ton, na shoqëroni në dashurin që ne ju japim juve, sepse ne ju duam dhe gjithmonë dëshirojmë më të mirën për ju. Gëzuar 7 marsin të gjithë. Gëzuar festën mësuesve të dashur! Dhe rrugëtimi vazhdon. Brezat ndryshojnë. Meridian Plus do të mbetet po njësoj, liber i hapur për çdo që kërkon formim dhe siguri për të ardhmen. Gjithçka në Meridian Plus flet dhe të thot. Faleminderit, Sanje Kori. Shkolla Meridian, the future of my life. Shkolla Meridian, you are number one. Shkolla Meridian, the future of my life. Shkolla Meridian, you are number one. Shkolla Meridian, the future of my life.